Pues no entenderlo tan excusa, naturalmente sot ma un don dalem tek ajo që është më aktuale ose që na do më shumë tek marrëveshja e detit, tek hallet e këtyre njerëzve që me një listë me një të prerë të madhe shpatë e dirama 19.700 familje u preu atë qik ndim ekonomike që gjdo të për atë familje që janë të shirën në gjithë Shqiprin, por edhe për problemet tjera që lidhen me sigurimin me rendin. Nuk kam tuar në studio, deputon e Partitë Demokratike, zotin Gjeman Gjokshi, më shemë në studio. Njës. Unë do të filloj direkt nga ato halët e atyre familjeve në Dibër, se e njeriu që vete në Lurë, në Dibër, në Shkopi, në Supenz, i takon. Takon para, jo u lidhin, jo u zilin dritat, jo paguat, jo s'paguat. Tani kam filluar dhe këto halët e asistencë. S'parë për pasë të dy përgjim dhe s'kaz dhe për halët e shqecimet e zonës të banorve të elektoratit ku unë jam votu, duhe që si ditë e veçanë që është sot, është 7 marsi. Në ratë parë duhet të falenderoj dhe të uroj suksese të gjithë arsimtarëve, të gjithë pësuesve, jo vetëm të Dibrës, por të gjithë Shqipërisë. Duhet të falenderoj pësuesit e mi, pësuesit timë të parë. Po, po, mba më demin e në pësuesit klasë parë, do të cekneshi të thoshe. Pa, ti edhe pranë Vera Bulku, është të tjë i uroj dhe jetë gjatë, suksese dhe mbarësi. Dhe gjithë kolegëve, gjithë atyre që jo vetëm në shkollë të nërë të veçare, por dhe në shkollë të mesme dhe më lartë. Me sakrificë. Dhe një gëzuar dhe urime. Një fajnë drejtë për gjitha të mund, për gjitha të kontribut që një dhanë, dhe vazhdojnë kjep një përpejnë të ashtë. Qartë, kuptova, inderuar, deputet. Kalon të kë, ajo, dhanë, ashtu, si që ka prekur një Shqiprin, ka prekur edhe Dibrën. Ju e jenë, dhe opinioni publik është ka të disa javë që është i mirë informuar për ndërprerjen e përkrahjes sociale të banorëve jo vetëm të Shqipërisë, Buqësisës dhe Borel, por të gjithë Shqipërisë. Unë flas konkretisht për Shqipërinë, flas për Buqësisën dhe për Dibër, pra si qark. Duhet të them që si qark i Dibrës, gjithse nga sistemi i ri që është aplikuar sigurisht me asistencën e Bankës Botërore, janë ndërprerë 11.510 ndihma ekonomike. Pra 11.510 familje u është heqë ndihma ekonomike në qarkun e Dibrës. Kalem në bashkinë e qytetit të Shqipërisë. Në bashkinë e qytetit të Shqipërisë janë 4.111 familje të cilave u është heqë ndihma ekonomike. Gjatë kësaj periudhe nuk ka vajtur kampar nga afër, sigurisht këto qytetarë të cilët u shtesh ndihma ekonomike. I kam qenë vetë personalisht, vazhdoj prapë do t'jem dhe këto qytetarë ashme. Qëndron, Edi Ramës me kompani që thonë ata kanë televizor, apo e vërtet atyre që dhimë? Jo, Edi Ramës merë dhe tu një letrë e thotë qytetarë X, ka kaq makinë, ka kaq shdo. Edi Ramës du ditë dhe këtë shumë qartë dhe ekipi që e mbështet dhe ata që punojnë për këtë, që ka 4 vjetë, ka 5 vjetë, që i ka pas vetë listët për arsyve. Dhe i kanë stimulu vetë, kanë bëgë bëmis vetë, kanë vjetë vetë, së bashku me ta. Dhe nuk jam për këto. Jam që ato që nuk e meritojnë, të largohen. Ata që e meritojnë, dhe u pëndarim konkretisht dhe t'jap shembuj dhe familjeve në nevojë. Shembuj që janë me të vërtet ati ku i shëtë që ameti. Gjendja, varfria, është varfria në Dibër, është super ekstreme, jo ekstreme. Du të kësoj. Të vjerë me gjithmen që duke, dhe s'ke dhe mundësi, s'ke nuk është shoshe që hajde të bëjmë thjerë disa shëqata apo kompanije private, dhe zhjire... E i zhjire fesë për vjetë. Kjo është zhjire për momentin. Po, po. Këto i zhjire vetëm që i arama, dhe shemë dhe modeli më i mirë është i zhjire që kaluan, duke do nga e kërësmil, dhe duke i duke marrë vodën. Për kjo është në stilin e tyre. Stilin është kjo që vafohë sa më shumë të popull, me që dhim që ta kesh më të letë për ta blerë, për ta manipulu. Shfar në tohë? Në dohë dhe tani, shkon, i takon, janë të thash, pra po ju thëmë që 4.111 familje, në qitë bashkine për Shqipërisë. I takon, kam frikë, prapë. Jo, po se në kanë thënë, hajde, dhe aplikoni për sëri. Kare nga to që i thonë, e kam thotë prapë në një intervjistë tjetër më përpara, po përsëritse dhe sot, këtu, nga kjo studio, që gjitha kjo është i lojë,
e cila po bëhet, në moment që vinë zgjedhjet, këta familje janë të evidentuara dhe direkt. Direkt. Dhe pasi sa ardhën në parlament, thanë që shifrat e punësimit përpara fillimit të zgjedhjeve në bashkinë e Prishtinës ishin 4600 e sa. Vajte në 1950, rreth 1000. Pra, pati një dyfishim. Një dyfishim ka pas edhe, i mos të gabon, sepse edhe kohën kërë kam thënë, edhe disu një kam bon parlament, në lidhe me këto, është kërë 235% rritje të asistencë në ndihmë ekonomike. Ja pikë ishtë anë i doli që janë heqën. Janë heqën mbi 80%. Dhe ku shanë? Kriteri që kam vendosë, janë sigur qytetet e vendosin mbi bazën edhe të asistencës të bankës botërore, që një familje ka apo s'ka sop. Dhe si e ka me gaz, e ka me dru, apo e ka me palet, apo me qëfar e ka. Ka apo s'ka bolir. Qa toalet i ka? Ka televizor, apo s'ka televizor. Unë isha, e kam zirë edhe në faqetimit Facebookut, të i familje, të një persekutuar. Dhe shfar ta, e keni me zë dhe figurë. Tho televizorin ma dha vlajë, frigoriferin ma ka si e të bazenaku. Ta përshu ka marrë 5 në mjëllit, da një data një, kaloj, të duhe që të paracinë të shkët jap lekt ati që da dhe 5 në mjëll. Gjendje është ati ku thrat qameti. Niveli i jetesës është shumë i ulët. Por, këta njës që kanë këtë frigorifer, këta njës që kanë këtë televizor, këta njerëz që kanë këto kushte ekonomike. Nuk do të thotë që këta njerëz nuk kanë nevojë që të financohen nga shteti, sepse pajisjet që ka ai orendi që disponon brenda shtëpisë ku banon, nuk pasojnë nivelin e jetesës. Nivelin jetesës. Kështu, pra kjo është dyre shteti dhe shteti duhet të përgjigjet. Këtyre qytetarëve duhet dalë zot. Dhe të shikojmë me shumë kujdes. Unë dua të kaloj tek ajo që na dhan të gjithë, tek marrëveshja e ditës. Je njeriu që njerëzit besojnë shumë. Publiku e ka marrë, gazetarët referohen. Dua një mendim tënd. Tani ne do ishim në mbledhje komisionit të sigurisë, ku patëm një thirrëm në dëgjes, ministrin e mbrojtjes, që është i përgjithshëm, drejtorin e Agjencisë së Inteligjencës dhe të mbrojtjes, dhe pati diskutime në shumë konstruktive, pati debate të nxehta, sigurisht që qeveria në vërtetë ministrës së mbrojtjes është interesuar që të mbrojë këtë kaos dhe të mbrojë këtë ekip në universitetorësh, por unë do të them që ne nuk kemi pse japim kaq shumë vëmendje një individi. Po e them këtu sot, nuk e thash dje, ministrës së mbrojtjes, që zoti Mishëllari nuk është ushtaraku më i mirë për detin. Po të kërkoj le të shikoj, sepse aty brenda strukturave të forcave detare dhe forcave armatosura, si këta që shërben brenda vendit dhe ata që shërben, por që janë ushtarak shqiptar në mision të ndryshme, janë shumë të mirë dhe sesa zoti Mishëllari. Zoti Mishëllari është një servil i pushtetit. Po e përsëris, është servil i pushtetit. Ne diskutuam kjo dhe pyetja ime është kjo. Dhe pyetja që që hodha dje dhe që ju drejtohet ministrës mbrojtjes. I thash, zoti Mishëllari, ka integritet apo nuk ka integritet? Nuk ka integritet. Dhe ta një diskutem, nuk thash, absolutisht, që zoti Mishëllari ka vjedh një badanie. Dhe nuk duhet shetë shoshet të një badanie. Shoshet që nërën këtu. Dhe pyte ishte kjo, konkrete. Ta marit vesh dhe ta të gjithë dhe njerë të gjitha ta që nuk kanë të qartë. Zoti Mishëllari është larguar për vjedhje, është përjashtu nga Akademia Ushtarake e Detarisë, gjatë kohës që ka qenë student, për një vit, po jo. Ja pa tha një bata një ka vjedhë për të ngrofë. E të gjenoj në një... Ne kemi bëjmë fenomeni, nuk kemi të bëjmë. Ky ka qenë dhe një nga kushtet, një nga kriteret, që Zoti Mishëllari nuk ka përparu në gratë. Sepse, nga drejtori, nga komandanti i qendrës PSR rekrutimit, erë dokumenti nga dosjet personale u vendos në tavolinë. Që sot është komandanti i flotës. Që sot është komandanti i flotës, ka qenë dhe drejtori i shërbimit informativ, drejtori AIMAS, që është me këtë martim që ka sot, tri. Ai ka qenë.
Dhe lidhjet janë lidhje organike, nuk janë lidhje tani e dyta, pra e sjerova dhe e thash. Dhe përgjigja ishte ka vjedhur batania. Pra u pranu që Zoti Mesullari ka qenë hajdut. Se ka vjedhur batania, a ka vjedhur, çfarë mund të ketë vjedhur, këto nuk do të vjedhë komisionet i morë, do të shkojmë, do ta shikojmë, e ato dalë edhe çfarë ka vjedhur. Dhe dajë dokumenta shumë të rëndësishme. Unë kam dhe shumë rezervat tjera, kam dhe shumë informacionet tjera. Për identitetin dhe figurën e Zotit Mesullari. Dhe ta mbajnë, dhe kam thënë. Doni me mbajtë mbajnë. A i mund e mejton që tjetë. Dhe të vëndë dhe një proces. Shumë, të faqësoj vëndin tonë në një marveshje historike. Kjo është marveshje që da sigurisht këtë grupë negociatorësh që janë se këtu janë janë është mendu që të më të mirët, por përse për këtë pjesës ushtarake që përfaqësojnë këtë grup, do të thoja që kam shumë rezerve. Por ashtu një individi që është brenda këtij ekipi, në katër veta që ka Ministrin e Mbrojtjes, që përfaqësohet vetëm një person kriteret që duhet të që të jetë pjesë e këtij grupi negociatorësh. Pra, dalim të Zotit Mesullari. E dyta, Zoti Mesullari është i politizuar. Ushtria shqiptare në këto 5 vjet është politizuar ekstremisht, e kam thënë. Nga ish ministri i mbrojtjes, e cila e ka dëgjuar në ekstern, duke vajt vetë në qendrën e personel rekrutimi, duke lidhë në orë të tëra, duke pa lisët nga isha të gjëja, e për të gjë, kjo është i madhë për shqit gjatë. Kjo është këndodhë kur në qeverisën e në 20 vjetë qeverisë. Të sali Berishës dhe të kohë që unë kam dretu së shemë shtavit përgjishëm. E kam bajtë ljartë, e kam bajtë shumë ljartë nga politika, forësën e armatosur. E kam bajtë shumë ljartë. Në mëndë që forësë armatosur politizohet, atërë të nuk ka siguri. Dhe fakte kanë të regu. E kanë të regu në përmjet kapis se qendrës kontrolit radarve, ku Dedi Adriatik është këthy në autostradën e drogës, jo e thënë nga Gjema Gjumshi, jo e thënë nga unë, e thënë nga partnerët besushëm, e thënë nga Departamenti i Shtetit Amerikan, e thënë nga DE, e thënë nga prokurori i përgjithshëm i Italisë, e thënë nga gjithë partnerët, nga Europoli, nga Pamega, i Sitabit, të gjithë nga që insistojnë, nga sistem për ngritjen e kse policie, dhe kse sigurie, sepse siguria e Shqipërisë është sigurisht edhe siguria e rajonit, siguria dhe e NATO-s. Ne jemi, kemi edhe detyrimet tona si vendandari NATO-s, që të sigurojmë dhe të garantojmë sigurinë. Në çfarë siguri është kjo? Siguri që kjo e fik, edhe e ka deklaruar vetë Ministri i Mbrojtjes, e ka deklaruar në studion të pa ekspozuarit, të njësës e katra, e thot lavë, dëgjoni, sistemi out-in, bravo, ke bo të gratën që je gati për të shku për të paracit të prokurori. Në dashje, për këtë gjëllim. Kjo është. Dhe, pyetja e fundit. Dhe, fakti ishte e patë të nëshëllari, pra është i politizuar. Ka shkel statusi e ushtarakë. Që është një nga në deklaratën që ka bërë. Thotë marveshja, është me mirë sa jo e se liberishës. Do të thotë që ke marveshja ka përfunduar. Është kotë. Dhe, po, Ministri që kërkon, ministri i jashtëm, të presidenti i Republikës, është formal. është për të talë. Ne nuk jemi këtu për të përbuz një tjetërin. Ne jemi këtu për të bashkëpunuar me një tjetërin. Dhe për jathën një tjetë vërtetë në shumë që është në sy. Më thotë dikush, pyete deputetin, thotë, deri sa dhe NATO nuk i certifikon, nuk i ka dhënë certifikat me sigurisë, përse këmbgul ka shumë pozita dhe ministre? Sepse doli zëdhën si NATO së dje. Ta një certifikat e sigurisë, sigurisht nuk i e për të është një element e që të regon një kleranës që ka kalonë në shumë filtra, është kjo certifikat nuk është certifikat e që e për NATO. Kjo është certifikat e që e apin institucionet e shtetë shqiptarit. Kush janë institucionet e shqiptar, kush është të kërë ministri vendit, është edhe Rama. Kush është kryetari i DSK-s, është varësi i Artur Mesullarit. Artur Mesullarit, që më shumë. Pra, u deklaru dhe u tha dhe nga ministri i jashtëm, që dhe nga një profesionist ministri i jashtëm, në shumë nësë ka po, jetimi sakt, u tha që ekipin në kësektor ka marë që dhe sigurisë.
për t'ju dhënë për të marrë qendrat e sigurisë. Një deputet i Komisionit të Sigurisë përfshi edhe mua brenda kësaj zyre që varet nga kryeministri, ju deshën 6 muaj. Pra unë që kam qenë shërbëtar përgjithshëm, unë që kam pasë qendratën e sigurisë gjithë jetën, vetë kësë mi top sekret. Dhe ti tani jep mas 6 muajsh, kërkon më të qendrikosh mua, dhe ti japish të thush, pra imagjino se çfarë ndodh thush. Tu gjithçka është e komanduar dhe drejtuar nga vetëm një person. Dhe ky person ka emrin Edi Rama, nuk e ka absolutisht asnjë tjetër. Të gjithë të tjerët janë ushtar. Të gjithë të tjerët bëjnë vetëm lojën e tij. Absolutisht asnjë tjetër. Më shumë. Unë kam qishtë të emision, sepse dua që të mbeten njerëz të fokusohen edhe kur të dëgjojnë, të dëgjojnë përsëri zoti deputet, tek ajo që ti, sepse ti je njëri votuar. Falënderoj që jam sot. Falënderoj ju. Të nderuar televizionistë, ishin në studio me zotin Xhamal Gjuksi. Unë mundova që të sqaroj pozicionin për marrëveshjen e zotit të një prej anëtarëve negociatorëve. Por deputeti shkon më tej, për shkak të provojës të njëjës së thellë që ka, që edhe tre të tjerë kanë probleme. Faleminderit për momentin dhe rishikim të përcaktuar.